Zëja Zotri, nderuar qytetar, unë e kam për herë të parë prezencën në parlament dhe më ka bërë diçka përshtypje që i pjesa madhe e diskutimit, diskurit ka një formë recitimi, që fatkesisht vjen të parë që nuk i ndajmë sa gjë nga sistemi totalitar. Unë kam nderë që në nderin tim, objektivi im, ne do bëjmë atë, do realizojmë këtë, objektivat janë këto, të antipare të dukshme të stalinizmit në diskutim. Një ndër komisarët e famshëm të popullit stalinit ka qenë Lazar, e ka një vit i cili thoshte që duhet ideja të mbrohet me energji dhe pa argument. Shpresoj që parlamenti i cili mendoj që mund të jetë burimi dialektikës Hegelit, ose më vonë dialektikës materialiste që ju si socialistë duhet ta njihni, ka esencën brenda vetes që ne të diskutojmë mbi teza, mbi diskutime politike. Unë e kam për herë të parë dhe kërkoj ndjes nëse dojmë kaq direkt, më duket në nivel shumë banal. Një diskutim politik, një popull i cili është shumë i varfë dhe ka këtë nivel diskutimi. Unë e di që shumë deputet, edhe nga PS-ja, edhe nga PD-ja, kanë aftësinë të bëjnë diskutime të mirëfillta politike. Sipas mendimit tim, qofshë gabim, këto janë thjesht recitime. Dhe është keq për një vend i cili pretendoi të hyjë në Bashkimin Evropian, për një vend që ka një popullsi shumë të varfër. Dhe ka një tipar, nëse dëgjojmë të gjitha diskutimet tona, qoftë edhe nga krau jon, janë maksimaliste, janë tipare të diktaturave. Pra që shkojnë në qiell dhe shkputen nga realiteti. Shqipëria është një vend shumë i varfër. Edhe ju të nderuar kolegë të krau socialiste keni parë, ku keni shkuar në fshatra që ka fëmijë pa ushqyer. Është një vend super i varfër. Ka shumë prindër në Shqipëri që u kthehen kur shkojnë nëpër shtëpitë e tyre shikojnë sytë e fëmijëve që janë pa bukë. Ku është kjo realizim ka që madhë? Në fund fundit, gjithë kjo Shqipëri është vendi ynë. Edhe është për të ardhur keq që 30 vjetë demokraci këtu ka vetëm recitim. Nuk ka diskutim esencial bi një vend ka të varfër, i cili ende nuk shkputet dot nga doktrina staliniste. Ka një lider i cili është mbi të gjithë dhe për atë s'ka asnjë ligj dhe ligji funksionon për të gjithë poshtë, qoftë në parti. Kulti i individit është në maksimumin e tij. Është fatkeqësi për Shqipërinë. Unë të paktën do përpiqem, qoftë nga krau im, edhe gjithandaj të përpiqem, nuk e di sa do të mundur në këtë parlament, të realizoj me ju një bisedë esenciale, jo personale, pavarësisht me kryeministin është problem. Sepse e gjithë biseda politike është banale, është personale. Ne këtu nuk kemi ardhur të zihemi me njëri tjetrin, se unë asy nuk më njihni, asy nuk e njoh, disa i njoh. Dhe gëzoj shumë respekt për ata. Por nuk është kjo esenca. Parlamenti është kulmi i mendimit, ku njerëzit me mend marrin vendime me mend. Shpresoj që ky parlament do vinë atë pikë dhe me që hyra direkt në temë sepse kjo më ka bërë gjatë gjithë kohës shumë përshtypje. Dhe u them me sinqeritet, çdesha që erdha këtu. Më ka bërë shumë përshtypje. Po dal përmend dy pika që kisha ndërmend të thoja dhe nuk duhet të lodh shumë sepse me që kjo është bërë një maraton bisede, nuk dëgjon njëri, se ka mëndë një njëri, sepse dhe vetë biseda s'ka vlerë. Ku për flasin, gjithë kanë dëshirë të flasin, dhe asi nuk i dëgjon për efekt kohës dhe kohës gjatjes. Dhe i pari qeveris, dhe t'ishte këtu, për efekt etike, jo regulore. Regulat janë vinë nga etika, janë shkalla e fundit, shkalla e parë është koncepti, është mendimi. Nëse i pari qeveris nuk është i kontrëndësishme këtë gjë, është problem etike për qeverinë. Jo vetëm për qeverinë, po për ne të gjithë, edhe për shqiptarët jashtë. Unë do kërkoja nga të gjithë ju të jeni më kurajoz, demokracia është kurajo. Ne jemi shqiptarë dhe Shqipëria ka nevojë për njerëz kurajoz. Sistemi stalinist prodhoi një njeri, njeriu servil. Dhe Shqipëria ka me kile njerëz servilë. Dhe kjo i bën vetëm dëm Shqipërisë. Nuk i bën mirë kërkuit. Do kthehem në dy pika ose do ta fillojmë fillim falënderoj jashtëmase qytetarët e Beratit, të cilët u angazhuan të bëjnë një fushat të pastër. Për mua kjo është e rëndësishme të bëjmë një fushat të pastër. Atje ndodhi fushat e pastër. Nuk po hyj të përmend ato gjëra që shumë kolegë kanë parë, po duhet të kthehem pak tek Open Balkan, sepse është shumë e rëndësishme. Bëhet fjalë për të ardhmen ose për çështjen e kombit shqiptar. Politika jashtme vetvete është një pasuri kombëtare. Nuk i përket askujt. Nuk mund i përkasi asnjë kryeministri, asnjë individi. Vetë fakti, pa hyrë në argumentet politikës jashtme,
që kryeministri aktual merë përsi për diçka, ku vetë kryeministri Kosovës, Zoti Kurti, që ne do të apranojmë që është një njëri politikan e artikuluar, mos të them që është nga më të artikuluar, atakohet dhe injorohet në këtë mënyrë. Mos harroni, sepse ai individ është një njëri që ka bërë burg politik, e ka filluar jetën e ti duke u protestuar, duke u rrarë nga policia. Është një ikon, unë ndaj bindje ideologjike, po kam respekt për politikan. Sa mund të them pa frikë që është politikani më i pakorruptuar në gjithë Ballkanin. Se s'ka politikan në Ballkan që s'ka futur duar diku. Kjo është vlerë e madhe. Nuk mund të injorohet në këtë mënyrë. Nuk mund të përqeshet pa ashtu as Ramush Haradinaj. Është një njeri i cili familja e tij rroku armët, sfidoi jetën e vet për të mbrojtur kombin shqiptar. Si mund t'i fyesh ata? Si mund t'i përbuzësh ata? Dhe zotria tha loj luftrash. Nuk ka njeri që ka bërë gjithë jetën e vet loj, dhe si ka thënë asnjëherë punës me Rabash, kryeministri që kemi. Nuk dua ta vazhdoj akoma se mund të ditë bëjë batutë mas edhe më mirë se ai, por dua dhe do qëndoj deri në fund, do përpiqem pa kaluar në tension që të jap vlera bashkë me ju. Këti parlamenti. Parlamenti është ajka e Shqipërisë. Në këtë nivel që është, është për të ardhur keq, dhe një gjë të kuptoni nga Open Balkan, është një ide nanos, e marrë nga Rama, sepse liderët e Ballkanit kanë një tipar, duke ardhur nga vende staliniste, post-staliniste, kanë delirin e madhështisë. Ky vend ka pasur dikë i cili mendonte se Shqipëria ishte shkëmb graniti i gjithë botës. Dhe liderët shqiptar nuk shpëtojnë dot nga kjo sëmundje. Do konsumojnë politikë që të bashkojnë gjithë botën. Kur ka një proces Berlinit, pse duhet fusit duart Rama? Ai mund të jetë shumë i zgjuar për gallat, po politika jashtme ka mendimtar. Nuk është gallat. Kur Kosova është kundra, kur Malizi nuk është pjesë. Mos harroni, ëndra e serbëve, edhe nga përvoja ime si diplomat, ku kam takuar diplomat serb, ka qenë komunikimi direkte me Shqipërinë. Një thënie e Miloševićit ka qenë atko. Shqiptarët e Kosovës ju e keni vendin në Shqipëri. Bisedimet do jenë direkte me Shqipërinë. Nëse ndodh kjo, dhe do them dy fjalë për Serbinë, shpresoj koha të dali, se zotëria tha që kush është Serbia. Serbia është një vend që bëri 4 luftra në Ballkan. Serbia është një vend që arriti me marrëdhënien e saj të bënte luftë edhe me NATO. Serbia vetëm eksportin me Gjermaninë ka 5.2 miliard euro. Buxheti i Shqipërisë më të ardhur është gati 4.5 miliard euro. Serbia është një vend aq i fuqishëm në Ballkan, sa që mund të kthehet dhe kryeqytet i Ballkanit. Kështu që të lejosh Serbin pas një lloj dogane të vinë Kosovë, duke mos njohur Kosovën, unë do t'i evitoj gjithmonë këto fjalë tradhtisë se them dot. Këtë nuk e besoj realisht. Për shmarrëzi, është delir madhështie. Gjithsesi ju falenderoj dhe shpresoj që parlamenti të mbrojë interesat e shqiptarëve.